Kuvendi i Kosovës ka votuar Komisionin e Përkohshëm për Reformë Zgjedhore me pjesëmarrje të gjitha partive politike, por unanimiteti si në këtë votim mungoi kur u shqyrtua projektligji për deklarimin prejardhjen dhe kontrollin e pasurisë së dhuratave. Aty pati shumë përplasje mes ministres Albulina Haxhiu dhe me deputetet opozitarë. Projektligji nuk ishte mjaftueshëm vota për të kaluar tutje. I thrasim të gjithë deputetet që të vinë në sal, i inkurajojmë grupet parlamentare që të iftuin deputetet e tyre. Me këtë lutje nga kryetari i kuvendit nisi vazhdimi seancës së mbetur në gjysmë më të enjtën. Kur aty u mblodhën mjaftueshëm deputet, zgjodhën një antar jo ekzekutiv të bordit të BÇK, se pas ti mandat morën edhe deputetët e kuvendit në Komisionin e Përkohshëm për Reformë Zgjedhore. Në krye të tij do të jetë Abelard Tahiri i PDK-s me zëvendës Adnan Rustemin e Enis Kervan dhe tet antar të tjerë nga të gjitha partitë politike përveç listës serbe që nuk ishte në sallë për propozimin. Por ky unanimitet mungoi kur u shqyrtua në lexim të dytë projektligji për deklarimin prejardhjen dhe kontrollin e pasurisë dhe dhuratave. Profesorët e universitetit janë të përfshirë në këtë projektligj që ne jemi kundër që ata të deklarojnë pasurinë, sepse ata nuk janë një kategori të cilët menaxhojnë me paran publike, mjekët po ashtu, jemi kundër që të deklarojnë pasurinë. Të kritikosh një çështje dhe pastaj mos e ndërmarrësh asë një veprim, asë në komision dhe asë përmes pro amandamenteve, mendoj që kjo është hipokrizi. A është be obligim e ligjin e ri që të deklarojmë mjetet që kemi në trust të kursyra? Nuk përfshihet çështja e trustit vetëm kur ajo tërhiqet. Ky projektligj e avancon çështjen e deklarimit të pasurisë dhe dhuratave, e që është pjesë e pakus të themit të luftës kundër korrupsionit. Ndoshta është e padrejtë përfshirja e profesorëve dhe e mjekëve, sepse këta nuk menaxhojnë me pasuri publike. Më besoni, e kemi të rëndësishme për shkak të raporteve që bëhen për vendin që ky ligj të kaloj sot. Po të paraqitej një amandament që ato dy kategori të largoheshin nga projekt ligji, çfarë qëndrimi do të kishit ju? Qeveria nuk do të ambështeste. Ne jemi shumë korrekt, pavarësisht që e kemi një ministër e drejtësisë që kreç çka din me bo me dalë këtë volturë dhe me fy. Sa keni qenë ministër, në për emisione televizive dhe në konferenca, deklarojshë që është e arritur e ministrisë e drejtësisë që i keni përfshim mjekët dhe profesorët. Kush është për këtë projekt ligjë? Për këtë projektligj nuk pati kuorum për vendimarrje, sepse në votim morën pjesë vetëm 59 deputetë.